Erdhën në humor të mirë, por deputetët antar të Komisionit Hetimor për Energji u nxehën mes vete kur nisi diskutimi për listën e dëshmitarëve eventual. Drejtori Minjera, KEK, Adel Jonusi, dhe drejtori Burimeve Njerëzore, Adel Sedi. Gjithashtu në qitë listë ishte Djeshmi Ufane dhe Martin Berisha. Kjo nuk po pranohet nga vetvendosje. Ne e votojmë vetëm listën si që ka ardhë nga administrata e kuvendit. Edhe pik, ju ka qenë argumentimi edhe dakordimi jonë. Atë që të votem pra dhe listën shtesë, mos e bja qëtë pike, që të në votem listën e kompletume me 4 emë. Majoranca po kërkon që në listën fillestare, e cila mund të ndryshohet më pas, të përfshihen krejt bartësit e institucioneve nga 2006-ta. Përfshirë këtu edhe dikët që nuk është më i gjallë, apo që po gjykohet në Hagë. Kol Berisha, Jakub Krasniqi, Kadri Veseli, Glau Konjufca, Vjosa Osmani, Albin Kurti, Abdullah Hoti, Albin Kurti, Ramush Haradina, Isa Mustafa, Hashim Thaci. Kjo u kundërshtua fort nga opozita. Qëtë lutën veç pa? Asë e lisa përdej. Lutëm, zëtë. Ja, ja, e gori një lutë bu. Kisha lutëm. Dhe sejtë janë 5 emra. Më tërhek për arsye pamundësisë. Palët supajtuan as për përfshirje në listë ambasadorit Martin Berishaj. Pozita e mundësoj krimin e një komisioni, merrni Martin Berishën, intervistoni në atë komisionin tjetër. Këtu në alenit punojmë. Me këto kundërshtime, lista nuk u votua. Ndërsa debati mes kryetarit dhe të dytit të këtij komisioni vazhdoi ashpër edhe pas mbledhjes. Me